Ambasada e Shqipërisë në New York hapi ekspozit me punime të fëmijëve afgan që janë refugjat në Shqipëri. Kjo ekspozit u organizua në kuadër të projektit Arkitektura e Zhvendosjes. Ambasada e Shqipërisë në New York hapi ekspozit me punime të fëmijëve afgan që janë refugjat në Shqipëri. Ambasadori i Shqipërisë Ferit Hoxha në hapje të ekspozitës tha se atë që bëri bota për popullin shqiptar, atë duhet dhe po e bëjmë edhe ne për popujt që ka nevoj. Atë që ka bërë bota për shqiptarët, për kosovarët, atë që i bërë vetë për kosovarët, tani jemi në gjendje ta bëjmë për të tjerët. Dhe ne nuk duhet as ta harrojmë, por duhet ta kujtojmë dhe të tjerëve. Kjo ekspozitë është modeste, edhe kjo pritje është modeste, por domethënia e saj është e madhe sepse bëhet fjalë për përjetimet, ndjenjat e afganëve që kanë ardhur në Shqipëri, që kanë pasur një eksperiencë tjetër, një shans të dytë, një jetë tjetër dhe përmes vizatimeve të tyre na kanë treguar se si i përjetojnë ata të dy botët, kur ishin atje dhe kur janë këtu. Për ne ka rëndësi që të ekspozojmë situatet e tilla sepse ajo që ka ndodhur në Kosovë në 99-ën dhe mikpritja shqiptare për rreth 500.000 kosovarë që erdhën në Shqipëri, pothuajse 20% e popullsisë shqiptare, na ka bërë eksaktësisht të vëmendshëm për të qenë sa më ndihmës dhe për ta pasur parasysh këtë. Ekspozita është projekt i studios Design for Good. Drejtoresha kësaj studioje, Ina Dajçi, tha se përmes punimeve kanë për qëllim të kuptojnë se çfarë ndikon në identitetin dhe zhvendosjen e njerëzve në një mjedis të ri. Rivendosja është nga çështjet me të cilat po ballafaqohemi tani. Sot kemi rreth 82 milion njerëz që kanë ndruar vendbanimin në botë. 40% janë fëmijë dhe 80% janë gra. Rivendosja ndodh për arsye të ndryshme. Njëra nga ato është rivendosja e njerëzve që i largohen luftës, konflikteve. Ambasadori i Shqipërisë Ferit Hoxha tha se ekspozita ka qëllim të dyfisht, mikpritjen shqiptare dhe solidaritetin. E para është që të mbajmë gjallë idenë, praktikën dhe eksperiencën e mikpritjes shqiptare për afganët nevojë në momentin më dramatik të jetës së tyre, kur talibanët morën pushtetin në Afganistan. Dhe dyta është të tregojmë eksaktësisht të bëjmë një lidhje mes aktivitetit të Shqipërisë, mes mikpritjes shqiptare dhe Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit, ku ne diskutojmë shpesh për Afganistanin, situatën atje, dhe në mënyrë të veçantë për të drejtat e grave dhe vajzave, dhe sidomos për të drejtën e mohuar të vajzave për të arsimuar në Afganistan. Mirënjohës dhe falënderues për projektin dhe ndihmën e Shqipërisë ndaj popullit afgan, ishte edhe i ngarkuari me punë i ambasadës afgane në New York, Nasser Faik. Ai e vlerësoi edhe ekspozitën me vizatimet të fëmijëve afgan.